Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Do habite kur ta mësoni që farindohë trupi tuaj nëse hani mish pule qdo ditë. Pula konsiderohes si një nga lojet më të gjithamshme të mishit. Êshtë absolutisht e vërtet që në shpesh përdori mish pule në shumë vakte, edhe pse mishi i pulës dhe akonisht njëhet si një zgjidhje e shëndechme, kjo nuk do të thotë se është një zgjidhje e mirë për servirin e përdiqme. Ne dim se një djetë e larmishme është qelë si një stili jetese të shëndechme. Konsumimi te për të mishi të pulës është i dëmshëm për shëndetin dhe për peshën tuaj, për zemrën tuaj dhe keni një rezik të shtuar Për të helmuar nga ushqimi. Disa nga arsyet e tjera pse nuk duhet të hani mish pule çdo ditë janë edhe këto. Shumë proteina. Në mënyrë ideale rreth 10 deri 35% e marrjes ditore së kalorive duhet të përbëhet nga proteina. Ngrënia e shumë proteinave bën që trupi juaj ta ruaj atë si yndyrë. Kjo do të thotë se shtimi i peshës rrite dhe qonë në nivele të larta të lipideve në gjak. Reziku me i larti së mundjeve të zemrës. Konsumi i te për tipullës mund të dërgoj në nivele të larta të kolesterolit. Nuk është befasti që kjo ushqim është i lidrë me së mundje kardiovaskulare. Në këtë mënyrë, konsumi i pullës dhe produkteve të tjera, Të pasura me protein, rrit indirekt rrezikun e problemeve kardiovaskulare, probleme me ruajtjen e peshës. Konsumi i tepërt i proteinave me origjishta azore, si për shembull mish pulë, mund ta bëjë të, të vështirë ruajtjen e një peshe të shëndetshme. Mundësie e madhe për helmim. Nëse nuk e keni gatuar plotësisht mishin ose nëse perimet tuaja bie në kontakt me pullën e pa përpunuar, mund të ekspozoni vaktin tuaj në dasaj monelës apo, apo kampilobakterit, Këto baktere janë të njura për efektet e tyre të pakëndshme në trupin e njëriut, sepse ato mund të qojnë nëse mundje të rënda Shanse më të larta për rezistent ndaj antibiotikëve është praktike zakonshme në mesin e fermereve të shpendëve që të japin antibiotik pullave. Më pas duke konsumuar këtë pull, njërsit mund të bëhen rezistent ndaj këtyre antibiotikëve. Sigurisht kjo përbër një rezik shumë real kur keni një infekcion dhe duhet të merni antibiotik, shanset janë të mira që i laci të mos funksionoj si që duhet. A duhet të hani mish pule qdo ditë dhe njuni me përfitime dhe problemet në organizëm. Mish i pulës është një produkt që nuk mungon kur në tryezat shqiptare. A i është vetëm një burim i pshishëm, Një kombinim fitues për ata që kujdesen për peshen, është një kombinim i përsosur, vitaminash, minerale, fibre dhe proteine. Falë këtyre vlerave është te për e le që njëriu të nëzitet, drejt konsumi dhe të përdiqëm të këti mishi, gjë e cila shëqërojt me disa përfitime, por edhe probleme serios dhe të cila do t'i gjeni në këtë video. Mund të humbisni në peshë, Mishi pullës përmban proteine cila kërkon shumë ko për të tretur. Kësti një vakti për diqëm me mish pullë do t'ju mbaj të ngopur, më pak të fryrë dhe më të shëndechëm. Sa më gjatë të qëndroni të ngopur, aq më letë do t'a keni. Ti qëndroni ushqimeve të pa shëndech me largë dhe kësti të humbisni nga pesha. Mund të shtoni në peshë t'ingohon kontradiktore apo jo. E gjitë kleçka ka qëndron të këproteina, sepse konsumi për ditë që misaj e bën trupin të kryoj, depozita proteine dhe indyrnash, dhe rjedimisht kilogramët shtohen me të pri. Studimet regojnë se njërëzi që konsumojnë mbi 20% protein në ditë, janë 10% më pak të predispozuar të shtojnë në peshë, të njërzi që konsumojnë më pak se 15% 10 protein në dit. Mos arroni që edhe proteina ka kalori, më shumë muskuj. Proteina është një nga shtyllat kryesore të mbajtjes në form të muskujve. Mish i pulus përmban leucin, një aminoacid, që luan një rol të rëndëstishëm në stintentizimin e proteinës. Sasia ideale ditore e proteinës për njërëzdit që duan të forcojnë muskuit është gjdo 1.6 gram protein për gjdo kilogram të masës trupore. Më shumë i ndyrna dhe krip, duhet të dini që sasia i ndyrnave të kshpendët që i nënshtrohet modifikimi genetik për të nëzitur prodhimi në masë është ditë fishuar që nga shekulli i shkuar në një sasi prej 150 gram mish pule të paketuar, do të merë një 17 gram i ndyrna të plota, 5 gram prej të cilave janë të ngopura. Nga anë atjetër nëse ju konsumoni regullisht, mish pule të gatuar në restorante, apo në pikat e ushqimit të shpejt, atëherë përveç i ndyrave të shtuara do të merë një, edhe më shumë krypë se gjithë mund të sëmoren nga zemra. Ky rast është më specifik sepse i referohet mishit të pulës, të përpunuar që sti në rastin e mishit të kuq, bëhet problematik për shëndetin dhe sidomos zemrën. Pra nëse ju konsumoni suflache me mish pulet të përpunuar, do të përbaleni me një rezik të shtuar, 3-7% të blokimit të enëve të gjakut i shemis apo atakut në zemër. Mund të keni probleme me jashqitjen Konsumit e pruar i proteines dhe prishja e një regjimit të balancuar me fruta, perime, drithra dhe indyrna të shëndechme mund të rris gjahësat e problemeve me jashqitjen veçanërisht konstipacionin. Nëse dëshironi të shmangni një gjëtë të tilë, Ekspertët ju këshilojnë që mishin e pullës ta shoqëroni me salata, karota, oriz, kafë dhe garniturat të tjera të pasura me fiber e cila pastronë zorë dhe lehtëson jashqitjen. Si ta daloni nëse mishi i pullës është i freskët? Kini kujdes me njërën. Mishi i freskët i pullës ka një njërë të letërosë. Kur fillon të prishet, kjo në gjyrë fillon edhe të zbardhet, dhe sa arrin në të hirt. Nëse keni dit që keni blerë mishin e pulës dhe a i ka filluar të humbasë në gjyrën, karakteristike, bën mirë që ta gatuani parës dhe të prishet. Mbaj një erë, mish i gjalli pulës ka një aromë të fort karakteristike. Disa e përshkruaj si një erë e hidhur ose e lidin me erën e amonjakut. Nëse mish i pasi e keni nëzirë nga grirja, lëshon këtë loj arome të fort, bëni mirë të mos të përdorni. Fortësia e mishit Kjo provë është pak më e vështirë se dy të tjerat pasi të mishi i pulës, Në gjëndin e ti normale është pak më i butë dhe i në gjithëshëm kur ne e prekim. Por mënyra më e thjeshtë është që ta shpëlani mishin e pullës dhe nësa i vazhdojnë të jetin gjithë shumë kur e prekni, atëherë ka mundësi që të jetë prishur. Paketimi Nëse i blini të paketuar veprimi i parë shë të kontroloni datën, zakonisht mishin e pullës kur paketohet i freskë dhe vendoset në ngrirje, mund të zjas dhe i në nëndë muaj, por problemi që ndronë se faza e ngrirjes nga paketimi, dhe deri tek markete dhe më pas në frigoriferët e shtëpive tona ka shumë shkoputje, da ngrirja dhe shkrirja ti ndikon shumë në freskin e mishit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!